Luhatjet e shpeshta të temperaturave si edhe reshjet e shiut rëna përgjatë ditëve të fundit të muajit qershor bën që shumë pushues si trembeshin bregdetit, por fillimi i muajit korrik me një ngrohtësi të bollshme për një ditë të bukur plazhi i ka lënë të kënaqur të gjithë. Për shumë qytetarë fillimi i muajit korrik shërben edhe si hapësira më e mirë mundshme për të marrë pushimet e tyre verore e për një pjesë të mirë të pushuesve Durrësi mbetet destinacioni i tyre i preferuar. Të ardhur jo vetëm nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë, por edhe më gjërë për të i kufive, pushuesit shprehen se tashmë fal edhe kohës së përshtatshme, ata kërkojnë që të pushojnë të qetë tashmë. Sigurisht që pushimet e tyre shoqërohen edhe me një sër ankesash, probleme këto të pasqyruara edhe më parë në kronikat tona të lajmeve. Mungesa e hapësirave publike mbetet një problem madhor në bregdetin e Durrësit, për të cilin shpresat janë fare të pakta në zgjidhjen e tij. Bregdeti i mirë, vetëm sazlonët janë bllokuar, nuk ka vend për plazh privat. Ne duam plazh privat, rrimrerët. Sa ditë do qëndroni në pushimet tuaja? 15 ditë. Në këto 15 ditë do keni mundësi çdo ditë të paguani sazlonin? 3000 lekë ku? Ne jemi papun. Se ka mundësi të paguajmë 3000 lekë. Si do ta zgjidhni? Si do ta zgjidhni? Mi si do rrim, do jemi në qeshë, do rrim bërdaun kemë. Letë ketë edhe plazh private e publik, kush dojnë letë shkojnë të publik, kush dojnë të privat. Por ky problem nuk ka penguar as pak në rritjen e numrit të pushuesve në ditën e parë të muajit korrik. Pushues kosovar tashmë janë nisur në drejtim të këtij qyteti për të kaluar disa ditë shplodhëse në vendin e tyre të preferuar prej vitesh. Keni ardhur nga? Fush Kosova. Sa ditë që ndroni në turës? Një natët. Shpresoni që koha do të jetë mirë? Po, shpresoj se po duket pak më. Ma e nëzit. Pse pikërisht Durrësi për pushimet tuaja verore? Po, do të qëndroj këtu do ditë, tani do t'i ku pak kaveli puja njëna, do të shkoj edhe atje një 4-5 ditë. Ndërkohë krahas pushuesve që mbushin bregdetin Adriatik, ata që i japin gjallëri të vërtet këtij bregdeti janë fëmijët e shumtë, të cilët i gëzohen më së shumti pushimeve verore, e për ta duket se këto të fundit kanë nisur mbar. Bregdeti i Durrësit është mjaft i përshtatshëm për grup mosha të ndryshme, fal bregut me thellësia të ndjeshme që ofron.